Politologu Mujanovic thotë se Kosova s'duhet të themeloj asociacion sepse e dejtonizon Kosovën. Nga tërmeti në Turqi e Siri, numri viktimave kam mbritur në rreth 25.000. Shtëpia Muzeu Heronjeve Jusuf e Bardosh Gërvala pa përkujdesje nga shteti. Shitësit në tregun e gjelbër ankohen se s'kan kushte për të shitur në këtë kohë të ftohtë, komuna s'përgjigjet. Të ndërua shikues, mirë mbrëma. Presidentja e vendit Vjosa Osmani në një intervist për The Telegraph ka deklaruar se mercenarët nga grupi Wagner i Rusis po punojnë me para ushtarakët serb për të kontrabanduar armë dhe uniforma ushtarake në Kosovë. Si pasaj ata sjellin armë dhe uniforma, por nuk janë formalisht pjesë e ushtrisë serbe. Osmani thot se Serbia dëshiron të arrijë qëllimet e saj pa u quajtur operacion ushtarak, ndërkaq objektivi serb është të përgatisë situata për një aneksim të mundshëm, jo nëpërmjet një operacioni ushtarak tradicional, por me një lloj sulmi hybrid, ka deklaruar ajo. Kryeministri Albin Kurti ka zhvilluar dje një bisedë telefonike me këshilltarin e lartë të Departamentit Amerikan të shtetit Derek Chollet. Ata diskutuan për propozimin evropian të pranueshëm si bazë të mirë për bisedimet e mëtejme dhe platformë solide për të ecur përpara drejt normalizimit të plotë të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në kuadër të dialogut në Bruksel. Në njoftim thuhet se Kurti konfirmoi gatishmërinë e tij për takime të radhës të nivelit të lartë politik dhe shprehu pajtimin e tij për nevojën për intensifikim të procesit të dialogut. Serbia tash e mbi një dekadë nga procesi i dialogut ka përfituar vetëm në kohë. Ajo nuk është e gatshme për të përfunduar këtë dialog me një marrëveshje finale. Kështu ka thënë politologu dhe specialisti politikave të Evropës Juglindore dhe çështjeve ndërkombëtare me një doktoraturë nga Universiteti York në Toronto. Mujanovic ka folur edhe për asociacionin duke thënë se Kosova nuk duhet ta themeloj atë pasi do të shkoj drejt dejtonizimit. Tani do ta ndjekim një pjesë të shkëputur nga kjo intervist realizuar nga gazetari Besart Galica, të cilën të plot mund ta ndisni në orën 20:10 minuta. Është bërë një dekadë kur ka nisur dialogu Kosovë-Serbia, janë arritur disa marrëveshje që kryesisht nga Serbia nuk janë zbatuar, ndërkohë që Serbia, pavarësisht kësaj, ka vazhduar me të njëjtën retorikë. Si e keni parë këtë zhvillim? Besoj që çështja fundamentale është që nuk ka vullnet politik në Beograd për të zgjidhur problemet apo çështjet me Kosovën, që pra ta themi që nuk ka vullnet nga Beogradi për të njohur suverenitetin dhe pavarësinë e Republikës së Kosovës, pra tërësia gjitha këtyre përpjekjeve politike nga qeveria e Serbisë në dekadën e fundit ka qenë thjesht duke shtyr kohën, duke e zgjatur, duke e nënçmuar, duke rënuar qëndrimin ose pozitën ndërkombëtare të Kosovës në çfarë do mënyrë të mundur. Është krijuar pra plani franko-gjerman, pala kosovare pranoi, ndërkohë që fillimisht Serbia hezitoi dhe së fundmi edhe ata e pranuan. Çfarë ngërthen në vete ky plan sipas jush prej asaj çfarë keni parë deri më tash? Çdo lloj marrëveshje apo çfarë do lloj plani për të ardhmen e marrëdhënieve midis Serbisë e Kosovës duhet të bazohet më së shumti dhe më së pari mbi njohjen e ndërsjell, pra njohjen nga Serbia të Kosovës, por në thelb duhet të bazohen edhe në vlera liberale, demokratike të Evropës, që do thotë që nuk mund të ndiqen zgjidhje në Kosovë të cilat do ta segmentojnë më tutje. Do t'ja bëj një pyetje direkte dhe të shkurt, a duhet Kosova ta themelojë asociacionin e komunave me shumicë serbe? Jo, nuk duhet. Nuk duhet për shkak se siç e thash. Kjo po merr drejtimin e asaj që mund të quhet dejtonizim
i Republikës së Kosovës. Dejtoni është model i dështuar. Unë jam vetë nga Bosnia, kam kaluar shumë vite duke studiuar regjimin kushtetues të Bosnjës e Hercegovinës, është model i dështuar qeverisjes, model i dështuar i zgjidhjes së konfliktit. Në rast se pala kosovare nuk e formon asociacionin, megjithatë ka pas disa themi në thonjë zakrësnime nga Bashkësia Evropiane, por edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se do të ketë sankcione ndaj Kosovës në rast se nuk e aprovon këtë kërkesë të Bashkisë Evropiane përkatësisht planin evropian, në të cilin ndoshta nuk është i ndërturur direkt edhe asociacioni. Nëse sankcionet janë vetëm shtytje politike, ky është një mesazh që tregon që disa nga palët ndërkombëtare që duan të marrin këtë drejtim nuk janë ndërmjetës të duhur që i kemi parë më përpara. Mergimtar shqiptar në Gjermani kanë protestuar të shtunën kundër themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Protesta është organizuar nga aktivistë shoqatave të bashkëdhëtarëve, ndërsa është përkrahur edhe nga qendra e lëvizjes vetëvendosje në Gjermani. Kundër bosnizimit të Kosovës, Vučić, Putin, Vučić e do edhe një luftë në Evropë, jo asociacionit e jo ndarjes etnike, ishin disa nga pankartat protestuese në Berlin. Ne, mergata shqiptare në Gjermani, jemi mbledhur për të ngritur zërin kundër agresionit të Serbisë ndaj Kosovës, po bëhet gjithnjë e më e qartë se Serbia në bashkëpunim me Rusinë synon destabilizimin e Ballkanit, ka thënë një nga protestuesit. Sipas tyre, me planin për asociacion, Serbia po ndjek qëllimin e ndarjes së shoqërisë kosovare mbi baza etnike. Plani franko-gjerman ashtu siç është proklamuar do të gjejë mbështetjen e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, por sipas shefit të grupit parlamentar të kësaj partie Besnik Tahiri, nuk do ta mbështesin kryeministrin Albin Kurti, pasi sipas AK-s ai është në kurs të gabuar. Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës nuk e mbështet qeverin Kurti, mirëpo e mbështet planin franko-gjerman. Kështu ka deklaruar nën kryetari kësaj partie Besnik Tahiri në një konferencë për medje. Si pas ti, takimet që kam pasur në SBA, ka ardhur porosi e qartë që duhet angazhim drejt marveshjes përfundimtare me Serbinë. Se Shtetet e Bashkuara të Amerikës asnjëherë nuk kanë qenë më të angazhuara në mbështetje të Kosovës, në mbështetje të dialogut dhe arritjes së marveshjes përfundimtare Kosovë-Serbinë në njëje, në mënyrë që njëherë për gjithmonë Kosova të merë një drejtim të sigurt dhe të merë një drejtim drejt partneritetit për paq dhe antarësimit dhe forcimin e shtetit vetë. Tahiri tha se roli i Aleancës karshi dialogut është i ndershëm dhe transparent. Roli i Aleancës edhe tash, po edhe gjatë qëndrimit në Amerikë, edhe për temën e dialogut dhe arritjes së marrëveshjes është i ndershëm, që shumë e rëndësishëm thuhet, është konstruktiv dhe është transparencë. Pra këtë që po e bëjmë në funksion të transparencës. Porosit nga takimet ishin shumë qarta. Koha është tani, Kosova nuk ka kohë për të humbur. Ai foli edhe për takimet zyrtare që Ramush Haradinaj dhe deputetët tjerë të kësaj partie kanë realizuar me shumë senator dhe kongresist amerikan, në mesin e tyre edhe emisarin amerikan për dialogun Kosovë-Serbi, Gabriel Escobar, takimin me kongresistin Torres, pjesëmarrjen e tij në lutjet e mëngjesit, vizitën në Pentagon e të tjerë. Lidhja Demokratike Kosovës ka mbajtur një konferencë për media, ku ka kërkuar shkarkim të ministres të drejtësis Albulena Haziu. Deputetja nga radhët e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Doarsa Kica Xhelili, ka reaguar përmes një konference për medje në lidhje me deklaratën e djeshme të ministres së drejtësis Albulena Haxhiu, e cila si pasaj i kërkoj prokurorit të tërhiqej nga rasti ku kjo ishte akuzuar në lidhje me hedhjen e gazit lotësjellës në kuvend para 7 vjetësh.
Deputetja tha se është premtuar për ministra pa akt akuza, por fatkecisht, si pasaj realiteti po e dëshmon të kundërten. Dje, me doa 10 shkur 2023, ministrja e drejtësisë në seancën gjyqësore në rastin ku ka akt akuz të ngritur kundërsaj, personalisht i kërkoi prokurorit të dorëzohej. Dorëzohu i tha, nuk është kur vonë. Dhe jo, nuk e tha këtë ndonjë përfaqësues i saj, e tha ajo vetë. Nuk tha kërkoj drejtësi. Në vend të shumë mundësive që kishte për shprehur e përmbyllur qëndrimin e saj prej të akuzuarës, ajo zgjodhi t'i thotë prokurorit dorëzohu. Këtë e tha ministra e drejtësisë pas qyra e asaj që më tonë t'jetë fytyra e sundimit ligjit në Kosovë. Ajo me këtë rast tha se një ministre e drejtësisë e cila i kërkon drejtësisë dorëzim, duhet të dorëzohet vetë ose të shkarkohet. Përveç që pagat e prokurorve dhe gjyqtarve janë ulur, po kërkohet dhe punohet për dorëzim të drejtësisë. Një ministre e drejtësisë e cila i kërkon drejtësisë dorëzim duhet të dorëzohet vetë ose të shkarkohet. Ajo nuk ka kredibilitet të udhëheqë me sektorin e drejtësisë, nga sot e tutje. Dhe çdo ditë që ajo vazhdon ta ketë këtë pozitë, ndërhyrja në sistemin e drejtësisë do ta mbaj emrin e kryeministrit. Ajo u bëri thirrje të gjithë aktoreve në sistemin e drejtësisë që të mos dorëzohen. Lidhur me deklaratat e opozitës, ka reaguar ministri e drejtësisë Albulena Haxhiu. Ajo tha se deklarata e saj e bërë dje gjatë seancës lidhur me prokurorin është e drejtë që i njihet sipas ligjeve në fuqi. Ministria ka shkruar në Facebook se opozita po përcjell çdo fjalë të saj vetëm sa për të krijuar situata. Megjithatë, sipas saj, kujdestaria e opozitës nuk e zbe punën që po bëhet, andaj thotë se do të tregohen edhe më të kujdesshëm. Haxhiu ka shkruar po ashtu se Kosova do të bëhet vend ku nuk blihet gjyqtari a prokurori, nuk caktohet nga politika e nuk përndjek me urdrat e saj. Krimi, korrupsioni, mitoja e haraqi, si pas ministrës e drejtësisë, nuk do të jenë më fjalët kyqe në Kosovë e as të ndonjë raporti të huaj ndërkombëtar si që ishin për 20 vjet. Më shumë se 25.000 persona tashmë dihet se kanë vdekur nga tërmetet në Turqi e Siri. Ekipet e kërkim shpëtimit po vazhdojnë të kërkojnë për të mbijetuar, ndonëse shpresat për këtë po zbehen. Ka shkuar në mbi 24.000 numri të vdekurve pas tërmeteve të Sahanas në Turqi Jugore dhe Veriun e Siris, përfshir mbi 20.600 në Turqi dhe mbi 3.500 në Siri, si pas shifrave nga Agencia e Lajmeve AFP. Miliona mendohet se janë të pastre në rajon dhe shpëtimtarët, po fokusohen gjithnjë më shumë tek ata që kërkojnë ushqim dhe strehim. Shefi humanitari OKB-s tha se vetëm 2 autokolona ndihmash kishin arritur në zonat e kontrolluara nga rebelët në Siri dhe bëri thirrje për një armpushim të menjëhershëm për të lejuar që ndihma të arritë të gjithë. Media shtetërore siriane thot se Damasku tani ka dhënë leje për dërgimin e ndihmës ndërkombëtare për viktimat e tërmetit në zonat e kontrolluara nga rebelët përtej linjave qeveritare. Aktualisht ka vetëm një vend kalim të hapur nga Turqia në Siri, përmes së cilës 2 autokolona të OKB-s deri më tani kanë mundur të hyjnë në zonat e kontrolluara nga rebelët. Vetëm në Siri dyshohet se deri në 5.3 milion njerëz mund të jenë bërë të pastre. Në Turqi ndërkaq është raportuar për një pasgoditje të ndodhur në qytetin e Gaziantepit që sipas shërbimit gjeologjik të SBA-s kishte një magnitud prej 4.5 ballë të shkallës Richter. Niveli i nevojës në Turqinë dhe Sirinë e goditur nga tërmeti është jashtëzakonshëm, ka thënë Salah Saed, kreu i Komitetit të Emergjencave të Fatkeqësive të Mbretërisë së Bashkuar. Fondet janë përdorur tashmë për të ofruar ndihmë të menjëhershme thelbësore në Turqi dhe Siri, tha Saled, duke shtuar se shërbimet thelbësore në Siri veriore, siç është kujdesi shëndetësor, po përballeshin me vështirësi përpara se të godiste tërmeti dhe fatkeqësia, e cila është përforcuar dhe përkëcuar jashtëzakonisht shumë. E në anën tjetër, pavarësisht se shpresa pushuhet se një numër i konsiderueshëm njerëzish do të zhvetohen nga rënojat, momentet e shpëtimit po shfaqen ende nga rajoni. 5 ditë nga lëkundja e parë, njerëzit ende po nxirren të gjallë nga rënojat. Pamjet në mediat sociale treguan momentin kur një grua shtatzën dhe vajza e saj e vogël u nxorën me barel nga një ndërtesë rrafshuar në qytetin turk të Gaziantepit,
pasi mbjetuan për 115 orë. Ka pasur gjithashtu raporte për disa njerëz që janë shpëtuar në zonat e goditura nga tërmeti në Turqi pas 110 orësh, përfshirë një adoleshent. E video nga një organizat gjermane për reagim ndaj katastrofave, thuhet se tregoi një vajzë duke honxhierë gjallë nga rënojat në Kahramanmaraş, pasi ishte bllokuar për më shumë se 110 orë. Në shtëpin ku jetuan dhe vepruan Jusuf e Bardosh Gërvala dhe shoku i tyre Kadri Zeka tashmë është shëndruar në muze. Por, mbi kësyrës i kësaj shtëpie, muze dhe banorët e Dubovikut të Deçanit po kërkojnë kujdes më të madh institucional për këtë shtëpi, pasi si pas tyre është lënë pasdore. Ky është kompleksi muzeor i familjes Gërvala në Dubovik të Deçanit. Vepra lavdishme e vëllezërve Jusuf e Bardosh Gërvala e Kadri Zeka ka bërë që ky institucion i trashëgimisë dhe historisë të ketë vizitorë të përditshëm. Gjevat Gërvala tash e 17 vjet po kujdeset për këtë objekt, mirë po të njëjtën nuk po e bëjnë institucionet lokale qendrore, thot ai, të cilat edhe janë përgjegjëse. Gjevati thot se vetëm një vit është mbështetur nga komuna e Deçanit. Komuna më kanë bënë kontratën vepër. Po ajo ju në ndërprej edhe mos ka kush së interesu për atë. Me këshyrë që ka bëngët, a ka po kini mundësi, as po kini as. A ka diçka mungi, a ka se ajo mu marumarohet, po nuk jetë gjithë që ashtu. Musa Berisha thot se kjo institucion i bënder jo vetëm Deçanit të Kosovës, por të gjithë shqiptarve ku do që janë. Të ketë një përkujdeje se në këto rëthonës, në base kjo trashëgimi materiale dokumentan, dëshman, për atë pjesë dhe dramë historike në për cilën kemi kalu dhe s'ka qenë as pak e lehtë. Të vetëdijshëm për nevojën e përkrahjes institucionale për muzeun dhe personelin mbikëqyrës, zyrtarët e komunës së Deçanit thonë se ky problem do të zgjidhet shumë shpejt në bashkëpunim edhe me Ministrinë e Kulturës. Mbikëqyrësi i tanishëm kanë bërë peng i procedurave të zarshme të rekrutimit të stafit. Në këtë rast do bashkëpunohet edhe me Ministrinë e Kulturës, gjendet një mundësi, qoftë edhe profesionale, edhe zyrtare dhe administrative, po edhe financiare, që ai kompleks ketë një trajtim më të mirë nga institucionet gjegjëse. Pavarësisht përpjekjeve për të marrë një përgjigje edhe nga zyrtarët e Ministrisë e Kulturës, përkatësisht Departamentit të Trashëgimisë, një gjë e tillë ishte e pamundur. Restaurimi i shtëpisë së vjetër, ndërtimi i kullës muze e po ashtu edhe rregullimi i përmendoreve të heronjeve dhe infrastrukturës përcjellëse janë rezultat i investimeve të Ministrisë së Kulturës dhe Komunës së Deçanit. Zhvillimi i teknologjisë ka ndryshuar jetesën në përgjithësi. Kjo fush tani më del të jetë edhe më kërkuara për të studiuar nga të rinjët. Fakulteti Inxhinierisë Elektrike dhe Kompjuterike në Universitetin e Prishtinës e dëshmon këtë. Studentët e këtij fakulteti çdo ditë arrijnë suksese në gara të ndryshme të teknologjisë me tekst të veçantë atë të sigurisë kibernetike. Zhvillimi i teknologjisë dhe nevoja për përdorimin e saj, por edhe perspektiva që krijon tashmë kjo fush, ka ndikuar që shumë të rinë në vendin tonë të zgjedhin këtë drejtim si profesion të së ardhmës së tyre. Fakulteti Inxhinierisë Elektrike dhe Kompjuterike në Universitetin e Prishtinës është njëra nga njësitë akademike më të preferuarat nga të rinjët për studime. Sistemi SEMS, duke qenë një web aplikacion për ruajtën dhe përpunimin e informatave të ndryshme personale, kërkon një siguri të madhe kibernetike për të mbrojtur nga sulme të ndryshme. Pikërisht për këtë, Rezarta Thaçi ka krijuar një shtojcë e cila detekton sulmet e mundshme që mund t'i bëhen web aplikacionit SEMS. Mund të përdoni shumë sisteme apo kompanitë ndryshme edhe me integru shumë latë për sistemet e tyre që mi detektu llojtë ndryshme sulmeve që pëndoten. Për identifikimin e sulmeve kibernetike të web faqeve të ndryshme, ka krijuar një shtojcë edhe studenti nivelit të studimeve master, Leand Thaçi. E kom pas se sulmet phishing kanë një rritje të mëdha, sidomos prej kohës së pandemisë dhe tutje. Për arsye se me mbylljen e personave brenda shtëpive, shumë shërbime është dashur që të kalojnë online. Për këtë arsye janë rritur edhe numri i këtyre sulmeve.
Për krahje më të madhe nga shteti për këta student kërkon profesori Blerim Regja. Shteti jon ka vend të bëj më shumë për këta të rinj, sidomos për ata që kanë dhënë zgjidhje inovative, sepse me shumicën e këtyre që i keni intervistuar ju, ne kemi marrë çmime dhe mirënjohje në organizata të ndryshme siç është Albanian ICT Awards. Ministria e Arsimit në nëntorin e vitit 2022 kishte shpallë thirrje për mbështetje financiare të studentëve në fushën e teknologjisë, shkencës, inxhinierisë dhe matematikës të arsimit të lartë në Kosovë, nga e cila thirrje përfituan 1609 student në shumën prej 1000 eurove. Komuna e Prishtinës ende nuk u ka bërë një zgjidhje shitësve në tregun e gjelbër. Ata po vazhdojnë të shesin gjësandet e tyre në një ambient jo komod dhe në këto temperatura të ulëta. Për disa ditë Komuna e Prishtinës nuk i ka kthyer përgjigje RTK-s se cila është zgjidhja që do ta bëjnë. Ndërkohë, opozita lokale e ka kritikuar qeverisjen e Ramës në Prishtinë. E pozicionuar gjeografikisht në qendër të qytetit të vjetër të Prishtinës, tregu i gjelbër, si një prej tregjeve më të frekuentuara, vazhdon edhe më tej të ketë një gjendje të rënduar, duke mos plotësuar kushtet elementare bazë për tregtarët dhe për konsumatorët. Përveç kushteve të rënduara, tregtarët thonë se e kanë të vështirë të punojnë në temperaturat të ulta. Po shumë e vështirë, po temperaturat që të ditë fundit janë në minus. Me pa të ponë do premtime pe kryetarit, po as edhe një sen nuk e ka bo, do mund hajtë veç me njës, diçka si treg, si fjalla, bëdin, për vota, po vinë, po bojnë tërë këto, i porit marrë me së pepret. Dhe pse janë kusht të trana, pe i ftaftit, pe i klima, dhe ma thonë, krosht në zet, është pak pe i lastra, pe i të neqe, është pak ma shtirë dimrit, është puna e ftaftit. Mirë po i kemë premtimet, si do më thonë për i kryetarit komunës, si në këtë vetë komandërmorë, do më thonë diçka në vitin 2023. Nga opozita thonë se pavarësisht faktit që kryetari Përparim Rama është i autorizuar për të negocuar me agjensinë kosovare të privatizimit, që komuna të marrë të drejtën mbi menaxhimin e tregjeve, si pas opozitës, Rama deri më tani nuk e ka bërë një kërkesë ndaj organeve kompetente për një takim të tillë. Si opozit, mu i me thonë që në filimet e mandatit të kryetarit Rama, unanimisht kemi votu autorizimin e kryetarit Rama, i cili autorizim lidhët me të drejtën e kryetarit për me fillu negociatat me agjensionin kosovar të privatizimit, në mënyrë që Komuna Prishtinës i merë të drejtat mbi menaxhimin e tregjeve. Përkundër autorizimit i cili është i plot fuqishëm, kryetari Rama nuk ka bërë asnjë kërkesë ndaj organeve kompetente për një takim të tillë, që rezulton të ketë një neglizhencë të thellë mbi këtë proces. RTK ka kërkuar të marrë një qëndrim nga Komuna e Prishtinës lidhur me këtë çështje, por nga kjo e fundit nuk ka arritur të marrë një përgjigje. Drejtoria e Shërbimeve Publike e Komunës së Prishtinës do të filloj fasadimin objekteve të vjetra banesore. Ky projekt do të nisë me ndërtesën të rrethe e cila përves infrastrukturës së vrazhd dhe të papërfunduar në aspektin ndërtimor e ka të pazidhur edhe statutin pronësor. Për këto projekte, Komuna e Prishtinës do të kërkoj edhe bashkëfinancim, por brenda 2 viteve parashihet që të gjitha objektet e vjetra banesore të fasadohen. Pamja jashtme e kësaj ndërtese banesore që ndodhet në hyrje të qendrës së kryeqytetit nuk ule për shtypje të mirë vizitorëve të Prishtinës. Investimet në këtë objekt janë bërë në mënyrë vetanake dhe pa një kriter. Secili banor ka qenë i lirë ta rregulloj hapësirën banuese sipas shijes apo mundësisë. Madje tek disa ka mbetë vetëm ndërtimi i vrazhd. Largë standartit për banim është edhe nga brenda. Të jënë 250 banor. Rrimë o shumë keqë dhe pa lyqë shpeshini kësajde.
Po dhe për jarëso që është e njëjta gjendje, edhe nëzimin në kemë qyti për skajt, dhe ty për së në kanë shtia nëzimin qëndërore. Kjo ndërtesë ka dy dekada që është e banuar, por hapësirat e përbashkëta kanë mbetur të pa përfunduara në aspektin ndërtimor. Ka nevojë këto objekte të nejë për më regullu pjesa estetike jashtme, për arsimi që ka bami matë mirë dhe ka shumë qytetarë së një bëna në tjera dhe kështet të tjera dhe do dhe që ma përmë një pjesë. Me bugjetin për shërbime publike për këtë vetë, Komuna e Prishtinës ka planifikuar fasadimin e objekteve të vjetra, e ky projekt do të filloj me këtë ndërtesë. Për këtë vetë kemi para pa pra me u bo kjo thirje, me pas një dokument prej njerëzve kompetent dhe profesional, me qëllim që aty ku intervenohet, atëherë me të vërtet të dim se ja ka vlet, apo ka pas nevoj, jo me realisht me vlerësu veç me në aspektin e syrit, estetikisht apo do këtë mirë apo jo, dhe në të njëjtën kohë kemi vendosë që me fillu me ndërtesën e parë, dhe ndërtesa e parë cila mendojmë këtë vetë me bo thirje për fasadim, se pjesë e projektit të fasadimit vjetrave, të ndërtesave vjetra në kryqytet, do t'jetë ndërtesa tek rrethi. Për dy vjet, Komuna e Prishtinës planifikon që të fasadohen të gjitha objektet banesore të vjetra, ku parashihet ndrimi i dritareve, dyereve dhe intervenimet në kulme. Mos respektimi i rregullave në komunikacion, mos përshtatja shpejtësisë me kushtet e rrugës në shumicën e rasteve përfundon me aksident, ku përveç dëmeve materiale shkaktohen edhe lëndime dhe vdekje në njerëz. Për këtë, policia e Kosovës vetëm gjatë 24 orëve të fundit ka shqiptuar afër 2000 xhoba. Për shkak të aksidenteve të shumta, policia në vazhdimsi apelon për kujdes të shtuar. Kjo fundjavë nxorri në rrugë shumë makina. Disa u panë teksa lëviznin me shpejtësi më të madhe se sa ajo e lejuar me rregullat e trafikut. Kjo shenjë e vendosur në një pjesë të magistrales Prishtinë-Mitrovicë tregon për kufizimin e shpejtësisë së lëvizjes, por megjithatë, shumë gazetarë të automjeteve rrisin shpejtësinë dhe nuk e respektojnë rregullat e trafikut. Por nga sesit e automjeteve thonë se mundohen t'i respektojnë rregullat e komunikacionit, si kurse shpejtësia e lejuar, vendosja ripit të siguris, mos përdorimi i telefonit e rregullat e tjera. Mundohemi me respektu maksimum. Respektu rregullat që janë të nevojshme, që janë të përdeshme, që dypet me këtë rrugë. A tjetër duhet të respektojnë se ajo është për të mirën tonë, në thonë. Çdo rregull që e kanë para po, ata e kanë para po që duhet që ashtu. Prandaj, veç e vrej që e kum gjitë, si të vendosë, si të hien, vëllon, rrype, a është parim, e të tjerat mundohemi pa tjetër. Po mundohemi me respektu, po ka njerë varët të prej pjesëmarrësve tjerë në komunikacion. Ta diktojnë ka njerë dhe ata a me respektu a ju. Dikushin kesh, da du me hjedhë në kesh ka njerë. Edhe pse ekipet nga policia në pjesën ku ekipi i RTK-s ishte nuk u pan, por bënte ditur se ekipet e tyre ishin më të pakta në këto ditë vikendi në teren. Megjithatë, bazuar në raportin e policisë së Kosovës, vetëm gjatë 24 orëve të fundit janë shqiptuar 1777 xhoba, kurse janë shkaktuar 40 aksidente. Alianca për Shqiptarët në Macedoninë e Veriut i është bashkuar qeverisë së Macedonisë, kështu tha kryeministri Macedonas Dimitar Kovacevski, i cili edhe dorëzoi në kuvend këtë propozim e i cili pritet të votohet. Alianca për Shqiptarët do të dhëheq Ministritë e Drejtësisë, Shëndetësisë dhe të Administratës. Qeverisë së Macedonisë së Veriut i bashkohet edhe Alianca për Shqiptarët e Arben Taravarit. Kryeministri Macedonas Dimitar Kovacevski ka dorëzuar sot në kuvend propozimin për reformatimin e qeverisë. Alianca për Shqiptarët do të thejt tri ministri, të drejtësisë, të shëndetësisë dhe të administratës. Kjo parti do të ketë edhe 2 zëvendës ministra dhe rreth 10 drejtori. Nga partia e kryeministrit Kovacevski në një konferencë për media, tha se zgjerimi koalicionit qeverisës do të forcoj stabilitetin politik në vend. Me përfshirjen e aliancës si partner i ri i koalicionit qeverisës, sigurohet stabiliteti politik dhe do të rritet shumica parlamentare.
Kjo do të punësoj avancim të sundimit të së drejtës, luftës kundër korupcionit dhe tranzicionit energetik. Pavarësisht interesimit të gazetarve nga partia e Taravarit nuk u prononcuan për media. Analistët politik vlerësojnë se përfshirja e aleancës për shqiptarët në qeveri ka për qëllim të stabilizoj shumicën parlamentare. Përfshirja e aleancës për shqiptarët në qeveri ka për qëllim të stabilizoj shumicën apo mazhorancën, për arsye se ishte pak a shumë e brishtë. Tani me votat e aleancës bën 72 deputet, qeverisi duon edhe 8 parlamentit i duon edhe 8 deputet që të bën 80 si kusht për të ndryshuar kushtetuta dhe për të përfshirë Bullgarët e Macedonisë në kushtetutën e këtij vendi. Ndryshimet në qeveri pritet të votohen në kuvendin e Macedonisë së Veriut gjatë javës së ardhshme. Të nderuar shikues, kështu kemi arritur në fund të këtij edicioni lajmesh. Faleminderit që na ndoset. Miru pafshim.